Pjestar të policisë nga sektori për pun të brendshme në Tetov dje rrethorës 7-10 minuta në rrugën Iliria në afërsi të qendrës për kulturë në Tetov, kanë arrestuar shtetasit e Kosovës, 27-vjeçari AH, 18-vjeçari VL dhe 19-vjeçarin IM. Tre shtetasit e Kosovës kanë hyrë ilegalisht në Republikën e Maqedonisë së Veriut, ku edhe kanë qëndruar ilegalisht dhe nuk kanë pasur me vete asnjë lloj dokumenti për identifikim. Pas arrestimit dhe mbajtjes së shkurt në stacion policor në Tetov dhe dokumentimit të rastit, janë dorëzuar në një sitim për krime ndërkufitare, migracion, të huaj dhe riadësim, për procedur të matutjeshme. Mbrëm rrethorës 22:50 minuta në rrugën Blagoja Toska në Tetov është privuar nga liria 47-vjeçari në unë nga fshati Sedlarce Poshtme, i cili ka kundështuar të legjitimohet dhe është sjellur në mënyrë agresive duke i fyer dhe poshtruar pjestarët e policisë. Në u është mbajtur në stacionin policor në Tetov për zbardhjen e plot të rastit. 43-vjeçari BZ dhe 26-vjeçari KS nga fshati Kapashindol dje kanë denoncuar se në rrugën Iliria në afërsi të tregut gjelbërt në Tetov, rrethorës 17, kanë qenë të sulmuar nga disa persona nga fshati Kamjan. Sulmuesit kanë ardhur me vetur BMW dhe pas një zënke verbale, rreth një vendi për parkimin e një veture tjetër kanë vazhduar me një përleshje fizike me denoncuesit dhe më pas me shpejtësi janë larguar nga vendi. Merren të gjitha masat dhe aktivitetet për zbardhjen e plot të rastit. Kundaj të involvuarve do të pasojnë edhe parashtresa adekuate.